Zoti Tomor Alizoti, për procedurë, ju lutem! Zoti Peleshi, Parlamenti është llogaridhënie. Ka 5 komisione hetimore, 7 mocione me debat dhe 7 interpelanca me Kryeministrin, që nuk ndodhin. Ne jemi republikë parlamentare dhe Kryeministri dhe çdo ministër është i detyruar, në bazë të Kushtetutës, të përgjigjet dhe të japë llogari para njerëzve. Më ngacmoi fjala e zotit Hoti. Para se Kryeministri të shikojë, edhe me shumë kolegë të tjerë deputetë, ndeshjet nëpër stadiumet luksoze të Italisë dhe të botës, dhe të shikojë ndeshjet e NBA-së, do të bënte mirë të shikonte Onkologjikun, të shikonte spitalin e Pediatrisë së Fëmijëve, të shikonte gjendjen e mjerueshme ku është Shqipëria. Shqipëria është shumë larg Europës. Ai Onkologjiku i famshëm, ku ka jetë njerëzish, që s'ka ilaçe dhe ku ministrja e Shëndetësisë ka muaj e muaj nuk denjon, mbase edhe nuk e kupton, unë kam përshtypjen që e kupton, por nuk denjon të vijë t'u përgjigjet qytetarëve të vet. Se një njeri që ka një të sëmurë në Shqipëri, nuk është i sëmurë vetëm ai, por është e sëmurë e gjithë familja, se sëmundja e kancerit është sëmundja më e kushtueshme. Unë kam pasur përvojë familjare tek Onkologjiku, por edhe te Pediatriku. Nuk janë të gjithë shqiptarët që i çojnë njerëzit nëpër Vjena, nëpër Parisra, nëpër Angli. Atje është i gjithë populli shqiptar që e ka zënë një hall i madh. Dhe kur Kryeministri i Shqipërisë dhe kryetari i partisë suaj i hipën avionit dhe sheh NBA-n dhe i bëjnë dhurata, është etike dhe morale, dhe mos u mërzit. Nuk bëhet demokracia me recitime, me lavdërime. Demokracia është kritikë. Ju vuri të gjithëve në rresht, sepse është thënia e famshme e Stalinit, se nga ajo parti vini, që thoshte: "Besnikëria është e përkohshme, por frika është e përhershme." Atëherë do ishte, pse unë ju quaj zoti Peleshi, me respekt për ju, dhe nuk ju quaj zoti kryetar, sepse kryetari i Kuvendit nuk është dikush që merr mesazhe, por ai drejton Kuvendin e Republikës. Dhe të jesh kryetar Kuvendi është një institucion, është një pozicion shumë i rëndësishëm. Do hyni në histori, kjo është jeta juaj personale, por edhe politike, që drejtojeni këtë parlament siç drejtohet. Ky nuk është oborri i Partisë Socialiste. Dhe më bën një gjë përshtypje që nuk është, është shumë e turpshme edhe për njerëzit dhe për publikun, që përjashtohen non-stop vetëm opozitarë. Asnjë deputet i pozitës nuk është përjashtuar. Pra nuk mundet që këtu të jenë engjëjt dhe këtë që e kanë djaj. Kjo nuk funksionon në një vend europian. Faleminderit. Faleminderit! Zoti Tedi Blushi.